Por ama dy fjalë do t'i them që ta dëgjojnë gjithë shqiptarët. Ore miqtë e mi, keni vjedh ju apo kemi vjedh ne? I keni burg ju apo kemi burg ne? Ore, ore, ja keni dhënë popullit në gojë ju apo ja kemi dhënë ne? Po mirë, çka ke ngel këtu tani? Vetëm të heqin pallonën këtu mes parlamentit? Kjo ka ngel këtu. Po ka turp më të madh se kaq? Po na vi turp, edhe ju, edhe ne, çfarë po ndodh në këtë vend? Kam pranuar këtë sfidë sepse ju vlerësoj maksimalisht për vizionin që ju keni. Diferenca qëndron në një moment të cilë është thelbësor dhe nuk kam turp ta them që aty ku unë kam kontribuar, kam dhënë për 20 vite, kam fituar gara të paimagjinueshme, gjithmonë personale, po flasim, dhe garën e fundit që del i pari dhe të hedhin në rrugë, tek qeveria jote mora kurajën, mora guximin, konkurrova, dola i pari dhe vlerësohem. Po ka turp më të madh se kaq? Po na vi turp, edhe ju, edhe ne, çfarë po ndodh në këtë vend? Po ka turp më të madh se kaq? Po na vi turp, edhe ju, edhe ne, çfarë po ndodh në këtë vend? Po ka turp më të madh se kaq? Po na vi turp, edhe ju, edhe ne, çfarë po ndodh në këtë vend?